Ne jemi në një ekonomi tregu dhe pa e përkrahur konstatimin natyrisht, që mendoj që është minimalisht I nxituar, lidhur me sezonin, sepse ne kemi shifrat e vizitorëve të huaj që hynë në vendin tonë. Nuk flasim këtu thjesht për shqiptarë që vinë në këtë periudhë pushimesh, qoftë pushime, qoftë parashyte të tjera, flasim për vizitorë të huaj. E numri vizitorëve të huaj në këtë 6 mujor të parë, akoma nuk kemi natyrisht shifrat e korrikut, është shumë më I lartë se sa numri vizitorëve të huaj në vitin apo vitet e shkuara. Natyrisht nëse ka vërtet një problem me çmimet e larta, kjo është për të parë dhe për të analizuar në fund, s'mund të analizojmë tani, por sigurisht që nëse dikush vendos çmim të lartë, jashtë logjike, dhe pastaj nuk I vjen njeri, ky është një dëm që vetes vetë do ja paguaj vetë, nuk do presi që të ja paguaj shteti. Se, prandaj kemi zgjedhur të sistem. Dhe nëse në fund do të kemi këtë konstatim, atëherë do të jetë një mësim shumë I mirë për të kuptuar që për të qenë konkurues në një rajon që ka destinacione të tjera shumë të afërta dhe që janë cilësore dhe ku konkurenca nuk është një lojë e thjeshtë, duhet të menduar mirë përpara se të vijnë çmimet. Kjo është shumë e thjeshtë dhe atëherë, po që e kështu, ky sezon do bëhet një mësim I madh për sezonin tjetër. Kështu mësojnë vendet që rriten dhe që maturohen në një proces ku të tjerët janë shumë më të vjetër se ne në këtë lojë dhe përsëris mos harrojmë se ku ndodhemi. Ndodhemi në mes të konkurentëve të fortë të Mesdheut. Kemi Greqinë afër, kemi Turqinë, kemi Malin e Zi, më sipër kemi Kroacinë, pra Italia pa diskutim, po Italia I përket një tjetër niveli gjithsesi dhe këtu nuk mund të mendojmë që me që u hap nami I Shqipërisë për të ardhur si një vend për të zbuluar me gjitha magjitë e veta, hajde se po I bie me top çmimeve. Kjo është përgjigja, nuk sektorin e turizmit, ne e kemi mbështetur dhe përmbështesim sikur më parë.